Debatet e ashpra dhe me tonet e larta kanë ndodhur ditën e sotme në shtëpinë e Big Brother Vipull Binja. Një kanë ndodhur mes Rozelatit dhe Egla Cinos, ku sipas moderatorit, aktorja i shkon pas Romeo Veshaj dhe Julian Detës, vetëm që të arrijë në finale. O zemra ime, ti mund të shfryrësh sa të duash, u kthye Egla duke injoruar. Ti e kërmill zemra, lëpiu këtë dhe atij që të shkosh në finale. Pika që s'të bie. Janë të gjithë këta këtu që kanë dhënë këtë vëmendje i tharos dhe aktores, duke treguar se banori apo luan padrejtisht, sepse po injoron konkurrentët e tjerë. Do t'i përballosh pasuret e tua. Egla shkoi foli Julit, e foli Romeo se dëshpëruar. Po pse më kështu do e kapësh finalen ti? Duke u ngjitur si shushunj, Romeo dhe Julit, duke injoruar banorët e tjerë dhe mendon se do të kapësh finale. Ti e kërmill zemra, lëpiu këtë dhe atij që do shkosh në finale. Pika që s'të bie. Janë të gjithë këta këtu që kanë dhënë vëmendje. U shpërmeton edhe ashpra Roza. Gjithashtu në një moment gjatë debatit, Roza ka aktruar para banorëve një skenë sikur aktoria po e dhunonte me dorë. Zemër si vetëm ti aktore, vetëm se të preku jetë mirë i themë ka shkundur. Largoi duart Egla, mos më prek po të them. Largoja të duar, aktroi Roza. Më fal, po aktron, u shpreh Egla duke qeshur. Ti me ato duart e gjata do marrësh zraf të zi përsëri, tha Roza, ndërsa u largua duke konsumuar ujë. Gjithashtu, një përplasje tjetër të ashpër e kanë zhvilluar disa javë më parë, pasi Rozelati deklaroi se ishte ajo që ka prerë kokën në foton e Egla Cinos. Kjo e fundit të shpërpjekur që ta nxjerr nga vetja moderatoren. Banorja filloi duke i dështirë dhe përshtyr në fytyrë të Rozës. Zarfi zi sërish, ju nuk po të shtin, por po bën sikur po të shtin. Ti kujton se me këto që po bën, po më largon mua. Ju përgjigj Roza teksa aktoria ju largua. Mesdita sotme në Big Brother VIP ka vijuar me debate të forta. Romeo vjet mirë dukës në këtë garë e shohë njëri tjetrin kundërshtar të fort, pasi shpesh i shohim duke u përplasur me njëri tjetrin. E njëjta situatë ka ndodhur edhe sot, ku dy banorët edhe kanë ironizuar njëri tjetrin. Në një moment jetë mirë i shihet teksa i afrohet Romeos dhe i thot ta puth. Por ky i fundit jo vetëm që nuk u shmangur, por ka vijuar debatin. Të të vi turp, ti nuk e fytyrë o mustaqe, u shpreh Romeo. Teksa Jetmir i tha, je i shpifur i kande. Ndërkohë Romeo vijoi, do të të lëpijë. Teksa Jetmir i tha, po të jap lehen më lëpi, më puth një çik. Ndërsa moderatori vijoi duke i thënë, ndërove mendjen, kalove nga çuna tani. Du të ruhesh një çik, pa kamera, Siljami, Siljami. Do të kënaqësh vëllai, po pa kamera, Siljami. Raporti tensionues mes Jetmir Sala dhe Romeo Veshajt ka vazhduar edhe sot që pas zhvillimeve të së martës. Dirsa të dy debatonin në prani të banorve të tjerë të shtëpis, Romeo dëgjuaj duke i thënë Jetmirit, i pështirë dhe i neveritshëm. Me gjithë atë, reagimi ishte me njëhershëm nga ana Jetmirit, i cili nuk qëndron të indiferent. Eriola dhe Egla janë dy ndër banorët që kanë gjetur mjaft reagime në shtëpinë e Big Brother Vipull Binja dhe jo vetëm, por duket se dy vajzat kanë qelluar dhe më parë në ambiente të përbashkëta. Madje duket si i ka bashkuar Nart Ndoga. Në një foto të realizuar në stadium, Eriola dhe Egla kanë futur në mes Nart Ndogën, duke pozuar të tre së bashku. Fotoja me shumë mundësi duhet të jetë kohëve të fundit, pasi të tre nuk kanë shumë ndryshime në pamje. Nga ana tjetër, Egla shpërfshin debate të shumta në shtëpinë e Big Brother Vipull Binja. Teksa Romeo Veshaj si lideri i shtëpisë së Big Brother Vipull Binja për këtë javë, u dha drejta që të shpëtonte nga nominimi tre banor, teksa aktori zgjodhi Hedi Bacin, Egla Cinon dhe Lidin, duke çuar në televotim të gjithë banorët e tjerë. Gjatë një bisede me Lidin, Egla e pyeti banorin se kush mendon që do të dalë nga shtëpia të shtunën. Sipas animatorit, shumë të rrezikuar janë Francesca Murati dhe Graciano Tagani, sepse Lia Mosmani dhe Ismir Salaj akoma nuk e kanë mbyllur debatin me çiftin Heidi Romeo. As Meritoni tani nuk ka më asgjë, as Erika dhe as Roza. Tha Egla duke treguar se më të rrezikuar nga eliminimi janë këta banorë sesa pjesa tjetër. Egla dhe Romeo janë përfshirë një debat të ashpër ditën e sotme, duke kanë nisur përplasje me njëri tjetrin që prej pramit të kaluar, dhe pse u duk që dy banorët kishin përpaqje me njëri tjetrin. Egla u shprehur si Romeo po tallet me të, duke nisur dhe me fyrin ndaj banorit. Je kokcepësh Romeo përfundimisht, po iku bë mendëria jote të tallesh me mua, po iku dy lekësh, me këtë surratë më flasësh ti mua, ikë dhe mush duk, është shprehur Egla. Konkurrenti i formatit përputhën është shmendur nga kërcimi që Erika i ka bërë Muratit në studio. Kjo pasi Buçi është shoqëruar disa herë me Erikën dhe si duhet ka krijuar një simpati për të, dhe kjo gjithë nuk i pëlqeu as pak. Fillimisht ai e paralajmëroi që të mos e bënte atë kërcim duke bërë bedhjem të tij, mirëpo Erika as që ia hodhi syt. Aty konkurrenti është shmendur teksa ka nisur fyrin ndaj saj. Për kokë të çunave po të them, u shpreh i revoltuar Buçi. Dy konkurrentët e spektaklit të dashurisë përputhen, pikërisht Erika dhe Buçi, janë përleshur fizikisht në studio vetëm disa ditë më parë, pasi në ekran u shfaq takimi i konkurrentit me Claudian, ku kishte skena të nxehta mes dyshes. Me sa duket vajza është bërë xheloze dhe e ka qelluar me shumë plakë të fundit. Në mes të studios, ti nuk ke të drejtë ta përmendësh emrin tim, mos guxo, i tha Erika Buçit, i cili e kapi atë përfyti. Në atë moment të gjithë konkurrentët, moderatorja Megi Pojani dhe opinionistët, kanë ngelur të habitur nga veprimi i dyshes. Gjithashtu një tjetër konkurrent e spektaklit të dashurisë përputhen, është dhëruar në studio. Danieloja është zhvilluar me Saidës dhe Gerdit, ajo është bërë tap ndërsa në një moment bie edhe nga karrikja. Konkurrentët e tjerë, moderatorja dhe të gjithë personat që ishin në studio kanë shpërthyer në të qeshur nga kjo situatë pas zakon që ndodhi në emision.
Vetëm pak më parë teksa ka qenë duke biseduar në obor me Rozën për Ilnisën dhe Meritonin. Eriola shpreh se ka parë në ëndër se Ilnisa do të rikthehet në shtëpinë e Big Brother Vipullbinja. Më ka dalë në ëndër mua sikur do të futet Ilnisa nesër. Nga ana tjetër gazetari Ronaldo Sharga ka bërë një deklaratë të papritur rreth aktores Iglaceno, e cila vijon të jetë pjesë e garës në Big Brother Vipullbinja. Pas një nominimi kok me kok me Meriton Mjekishin dhe Ilnisa Gollin, u gjeve fundit ndërprerje përfundimisht lojën. Teksa komentonte lojën e Ilnisën dhe përplasjet e kësaj të fundit dhe Meritonin me Iglen, ajo shpreh se aktoria ka qenë xheloze për lidhjen mes tyre dhe se sipas tij, Egla ka qenë dashuruar seksualisht me Meritonin. Egla ishte xheloze, vdes për Meritonin, ti nuk e ke vënë. Mënyra se si Egla sprokat Meritonin në vask, është e dashuruar seksualisht me gjithë fizikun e tij. Vajzat e shtëpisë u bën xheloze se ti kishte pranë vetes djalin më të pashëm në atë shtëpi, u shpreh ai. Ndër të tjera gazetari u ndal edhe tek loja që ka zhvilluar Ilnisa në Big Brother Vipullbinja, të cilën e ka cilësuar si një prej lojtarëve më interesante që ka pasur ndonjëherë Big Brother Vipullbinja. Sipas Ilnisa ka thyer mitin që një grua divorcuar dhe me një vajzë mund të dashurohet me një djalë 10 vite më të vogël apo të bëjë marrëdhënie seksuale. Ilnisa Golli ka treguar për ndjekësit e saj se ka marrë malli për Meritonin. Gazetaria ka shpërndarë një foto në Insta Story ku shfaqet teksa puth partnerin e saj nga ekrani, duke si Ilnisa ndjek 24/7 Meritonin dhe është mbështetja e tij më e madhe. Më mungon Meriton, të dua, shkruan Ilnisa në fotografinë e publikuar.